Në kuadrë të paracitjeve publike që po i bëjnë drejtorët komunal, sot një konferencë me gazetar e mbajti drejtori arsimit në Felizaj, Afrim Labjani. Duke i numruar arritjet që si pas ti këj pushteti shënoj gjatë këti gjysmë vjetorit të qeverisjes, Labjani tha se pushteti PDK-s ka filluar t'i qes punët në binar. Me këtë rast, a i si projektet më të rëndësishme, përmendi miratimin e planit zhvillimor të arsimit, miratimin e regulorës për të drejtat e fëmijeve, transparencën për shpalljen e konkurseve, respektimin e kontratave kolektive e disa të tjera. Po ashtu, kemi marrë vendim që të miratojmë të gjitha kërkesat e mësimdhënësve të cilët janë pensionuar. Kjo vlen për vitin 2018, domthonë nga marrja mandatit qeverisës nga kryetaria Gimaliu, ne kemi marrë një bashkëpunim me kryetarin e komunës, kemi marrë vendim që të gjitha ata mësimdhënësit të cilët janë pensionuar mës të sorollatën rrugëve për të kaluar në për procedura gjyqësore, për të ndjekur procedura gjyqësore dhe për të realizuar të drejtën e tyre, por ne jemi në fazën finale për të gjetur formën e pagesës këtyre tri pagave për cilëse të cilët janë edhe me kontratën kolektive. Derisa Labjani tregoi për arritjet që ka shënuar si drejtori, ai njoftoi edhe për synimet që ka ky pushtet për muajt e ardhshëm. Njërin ndër vendimet më të qelluara ai e konsideron reduktimin e numrit të nxënësve nëpër paralele, vendim ky që do të nisë të zbatohet prej shtatorit të këtij viti. Ku ne kryetari në bashkëpunim me drejtorinë komunale të arsimit kemi marrë vendim që të bëhet regjistrimi i nxënësve të jetë vetëm nga 28 nxënës në paralele, pa dyshim se kjo është vetëm një nga kushtet e plotësimit për ngritjen e cilësisë në mësimdhënje, por edhe krijimit të hapësirave që nxënësit t'ju kthejnë shkollave profesionale, gjë që deri tani kemi pasur probleme. I pyetur nga gazetarët se a ka pasur helmime të disa nxënësve të shkollës Jeronim Derada gjatë një shëtitje në për Kosovë ditë më parë, drejtori arsimit tha se nuk është njoftuar për këtë ndodhi. Ne realisht kemi diskutuar dhe çështjen e ekskluzioneve me shkollën, takim me drejtorët e shkollave dhe kam kërkuar që të respektohet udhëzimi administrativ i cili e rregullon aktivitetet jashtë kurrikulare, përndryshe për rastin fjalë ne nuk i marr kurfar informacione nga shkolla për helmimin e tyre. Gjatë këtij takimi me gazetar, drejtori i arsimit në Ferizaj si sfidë në këtë sektor e konsideroi mungesën e buxhetit të pamjaftueshëm për shkak të procedurave të përmbarimit.